Shmin nga Maqedonia e Veriut dhe shkojmë menjëherë në një lidhje të drejtë për drejtë në Sara Demushin. Ka një ngjarje në zonën e Kodrës së Diellit. Sara, për më tej bëhet fjalë për një operacion antidrog. Çfarë të dhëna shke deri tani? Një operacion antidrog është zhvilluar mbrëmjen e kësaj të premtje në kryeqytet, më konkretisht në zonën e Kodrës së Diellit 2, aty ku të paktën për rreth një orë forcat operacionale kanë rrethuar zonën. Deri në këtë moment ajo çfarë kemi arritur të mësojmë në mënyrë jo zyrtare, për shkak se ende nuk ka një njoftim zyrtar nga ana e policisë së shtetit apo e edhe organeve të tjera lizbatuese të cilat kanë marrë pjesë në këtë operacion. Bëhet me dije se ka disa persona të shoqëruar, por mbetet për të parë në vijim pasi të kryen edhe verifikimet sa i përket këtyre personave. Ndërkohë në këtë moment do doja të ofroja edhe pamje të drejtë për drejta nga zona në cilën vetëm pak minuta më parë kanë lënë ambientet e kësaj zone edhe pikërisht forcat e policisë. Bëhet fjalë se forcat e policisë kanë bërritur, më konkretisht forcat operacionale kanë bërritur rreth orës 19:10 të mbrëmjes së sot me një operacion që ka zgjatur të paktën për rreth një orë. Ndërkohë nga ana tjetër, ajo çfarë kemi arritur të mësojmë në këto momente bëhet fjalë për një operacion të policisë së shtetit në bashkëpunim me organet lizbatuese shqiptare dhe ndërkombëtare. Ndërkohë, ndër të tjera, bëhet me dije se personat të cilat janë ndaluar mbrëmjen e sotme në kuadër të këtij operacioni janë gjithashtu kanë bashkëpunuar me grupe të huaja kriminale, por siç edhe kësova më herët, mbetet për të parë në vijim kur do të kemi edhe një njoftim zyrtar sa i përket këtij operacioni antidrog që është zhvilluar mbrëmjen e sotme për rreth një orë në kryeqytet. E qartë, është zona e Kodrës së Diellit është rezidencë banimi, pra kontrollet janë kryer në ambiente dhe në shtëpi të këtyre personave, apo cilat janë dhënat e mëtejshme, apo në një ambient të përbashkët, pra ku janë kryer kontrollet? Në fakt, duke qenë se është një zonë rezidenciale dhe për ne është e pamundur hyrja në zonën e Kodrës së Diellit 2, paktën deri në këtë moment, në këtë fazë të këtij operacioni, kaq kemi arritur të sigurojmë sa i përket informacioneve, pra bëhet fjalë për zonën e Kodrës së Diellit 2, ndoshta në vijim do të kemi një prononcim apo një deklaratë zyrtare nga ana e policisë për të kuptuar më shumë sa i përket këtij operacioni të mbrëmjes së sotme, siç edhe kësova ka zgjatur rreth një orë dhe kanë qenë të paktën 5 automjete policie të cilat kanë qenë pikërisht në këtë zonë dhe për rreth një orë kanë qëndruar, ku është rrethuar një pjesë e konsiderueshme e kësaj zone, ku ndërkohë nga ana tjetër edhe për ne është e vështirë të vijojmë më tej për shkak se është një zonë rezidenciale ku është e ndaluar të futen persona të tjerë të paautorizuar, të cilët nuk banojnë në këtë zonë, pra në këtë tek Kodra e Diellit 2 futen vetëm persona të cilët banojnë dhe në të kundërt persona të tjerë është e pamundur. Qartë, mirë, Sara, të falenderoj, natyrisht që operacioni është në dinamik dhe do kemi informacione të mëtejshme, jo vetëm gjatë këtij edicioni, por dhe në hapësirat të tjera informative këtu në Euronews Albania, ndërkohë që informacionet më të fundit nderuar shikues ju mund t'i merrni përmes paqes së internetit, webit të Euronews Albania.